Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi përsëri në udhkryq për të ndalur këtu dhe për të diskutuar në lidhje me aktualitetin e nxehtë politik shqiptar, për të parë rrugët e mundshme që mund të na nxjerrin nga ky realitet, por për të diskutuar dhe çështje më tepër të karakterit juridik në lidhje me situatën, por dhe me ankimimin që është bërë në kolegjin zgjedhor. Gjithsesi, për të diskutuar në lidhje me këtë çështje, un kam të ftuar në studio juristin e njohur Shirim Gjatë, të cilën e falenderoj për prezencën në studio. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëre, nisim me aktualitetin e ditës. Nisim me takimet intensive të dërgatës së madhe të ndërkombëtarëve, të cilët vazhdojnë të vinë. Së fundi kemi edhe një përfaqësues të Kongresit Amerikan, një përfaqësues relativisht të lartë në lidhje me zhbllokimin e situatës, në lidhje me gjetjen e asaj dakordësie për të hyrë në zgjedhje. Cili është komenti juaj në lidhje me këtë situatë, zotë Gjata? Fakti që ju e thatë kë dërgatës së madhe të ndërkombëtarëve, të cilët nuk po rreshtin pavarësisht deklaratave që do të njohim zgjedhjet pa opozitën e këtyre të tjerë, nuk po rreshtin sa ardhuri, tregon që situata është vërtet kritike dhe nuk është aq kollaj të bën zgjedhje pa opozitën. Dhe nuk është aq e pranueshme. Nuk është problemi këtu thjesht për Shqipërinë, por frika ndërkombëtarëve mendojnë që kjo është se mund të shërbejë sigur dominoje pastaj edhe nesër mund të përhapet si një sëmundje, si një virus në shumë vende të tjera të Evropës, sa vende perëndimore apo vende demokratike, apo gjysmë demokratike apo në tranzicion, dhe mund të sjellë destabilizime, mund të sjellë probleme dhe tronditje të forta, sidomos për burokracinë e Bashkimit Evropian, e cila nuk e kështë i ka punët shumë mirë. Unë nuk është jam në ekspert i madh i çështjes së negociatave me ndërkombëtarët, dhe gjithmonë ne bashkë mund diskutojmë çka kemi parë në media, jashtë në termat përgjithshëm, por termat përgjithshëm dhe aktual. Po ta shohim ato veprimet ndërkombëtarëve që në histori 100 vjeçare të shtetit shqiptar, që nga Prindzviti e Merrall ato marrëdhënie që mbreti Zog kishte me Italinë fashiste e pastaj me tjera me rrallë me Jugoslavinë, me Bashkimin Sovjetik, me Kinën, për ta mbyllur pastaj me historinë këtu, nuk është se ka suksese të mëdha. Dimë se si ka shkuar historia me këtë, dimë sukseset që kanë pasur këta ndërkombëtar me marrëdhënie me Shqipërinë. Diku për fajin tonë, po diku edhe për problematikën e tyre, apo për nuk është çështje faji, për interesat e tyre kanë bërë që ky vend të shkojë mbrapsht, jo përpara. Ndërsa në qoftë se do shohim asistencën që ndërkombëtarët kanë dhënë për Shqipërinë këto 27 vjet, vetëm në para mund të kenë qenë miliarda, mund të shkojnë disa miliardero, mund të shkojnë të 27 vjet asistenca që është dhënë nga faktori ndërkombëtar Shqipërinë në të gjitha fusha, duke filluar nga ato shtetërore e deri te shoqëria civile, projekte pa fund. Por si shpjegohet që Shqipëria ngecën, si shpjegohet që Shqipëria nuk po zhvillohet, nuk po ecën, ndërkohë që ne kemi një kushtetutë të natës tetës të miratuar nga faktori ndërkombëtar. Atëherë pse u desh të ndërhynim 5 herë ndryshimin e kushtetutës për 18 vjet? Faktori ndërkombëtar nuk po i përgjigjet kësaj pyetje, e cili ka përgjegjësinë vet. Absolutisht nuk duhet të shmang nga përgjegjësia faktorin e brendshëm shqiptar, faktorin politik, shoqërinë civile, popullin shqiptar nuk duhet të shmangë. Në fakt, zotë Gjata, që po e ndërry, po kur ti nuk zgjidh problemet brenda shtëpisë tënde, s'ke si t'ia vesh fajin të huajve? Një sekond, ju më pyetët për ndërkombëtarët. Qartë, po ndërkombëtarët janë tuaj. Kemi ne probleme brenda vetes që... Absolutisht po, absolutisht po. Dhe në 97-ën ju kujtoj që ishin ato që një faktor pozitiv që u qetësua situata, po jo? Tani, mos tym, sepse 97 është histori e gjatë, do të lambi, dhe në qovë se do t'i hymë historisë të huaj, vetëm të marim në analizë deklarata që bëshin e për radio të huaj apo televizionet nga faktorat ndërkombëtarë. Edhe një, unë nuk jam një armik i ndërkombëtarëve, më kuptoni drejt. Unë po bëj një analizë... Po analizojmë qëndrimet e fundit. Historikisht, për të ardhur edhe tek andajo qëndrimet e fundit. Pra, gjithmonë, pse dhëra këtë analizë historike, qoftë e 27 vjeqare, kushtet edhe njerë, kushtetuta jo në të tenë është bërë me asistencën e ndërkombëtarëve. Dhe është miratuar nga ndërkombëtarët pa ka shku në parlament, pa ka shku në referendum. Si shpjegohet që e ndryshuam 6 herë, 5 herë këtë kushtetutë për 16 vjet. Pra kemi ndërhyrë në themelet e këtij pallati shtetëror, po themi, që është kushtetuta e themeli, 6 herë për 17 vjet. Është shumë për një kushtetutë. Kur shteti nuk zë vend, gjithmonë ka tronditje pallati shtetëror. E dita, këta ndërkombëtar, pra, dhe vetëm këtë tyma, reformën drejtësi, vetingun, 100% ndryshoj sistemi i drejtësis nga kushtetuta.
A ishin këta ndërkombëtar, pa folur për konstitucionalistët tanë, pa folur për parlamentin tonë, absolutisht nuk e vend diskutim, po me qëse po flasim për ndërkombëtarët. A ishin këta që e miratuan, po si dreqin erdhen pas 16 vitesh do të dëruam të ndryshomi, dhe jo 600 vitesh, 16 vitesh, dhe ndryshuam 100% sistemin e drejtësisë. Dhe nuk e dim sa garancisë, ka dalë ndërkombëtar të thotë, është një sistem i cili ka probleme serioze apo dhe natyrisht ka pas nevojë për ndërhyrje. Absolutisht po. Por duhet dini një gjë, se në vitin 98 ka pas disa zëra juristësh në atë kohë, unë nuk kam qenë atë, kam qenë shumë miri, por ka pas disa zëra juristësh që e kundërshtonin atë. Dhe fjalët e tyre dolën pas kush nuk merret sot i gjejnë para arkiva çka kanë thënë ata juristët në 98-ën. Ora nuk bën ky sistem kështu si po ndërtoni, sepse nuk shkonte kontrolli, kishte konflikt interesi organizimi dhe kontrolli në sistemin. Ishte gjithçka varet nga parlamenti. Po këto janë debate të tjera se s'po dua të dal nga kjo. Po them që ndërkombëtarët e miratuan atë, ndërkombëtarët miratuan reformën e drejtësisë. Prapë s'kan thënë që ka garanci reforma e drejtësisë. Megjithatë ashtu historike. Zoti gjata jo vetëm si një të qëlloj, po, në fal, e kisha që te, e gjithë kjo çka ka treguar. Që ndërkombëtarët kanë gjunahet e veta. Pse në fund të fundit çdo faktor ndërkombëtar ka interesat e veta, se s'vjen për sytë e bukur këtu për sadaka në Shqipëri. Pra ka interesat raport me atë vend apo atë organizatë apo çfarë të them, për shembull, po marrin vetëm ata të Bashkimit Evropian raport me interesat e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Për konkretisht për çfarë lloj interesesh mund flitet këtu? Këtu jemi vend ballkanik. Dhe fakti që kanë ngelur vetëm 6 vende ballkanike pa hyrën Bashkimin Evropian dhe nuk dihet që do shkojnë të gjashta së bashku. Pra jemi në një situatë të tillë, jemi në një situatë të tillë që e gjithë kjo histori, këtu e kisha fjalën, gjithë kjo histori tregon që përveç sukseseve e tjera, nuk ka dhe mosarritje, ka pasur dhe gabime. Tani e gjitha këto po ta marrim, kjo situatë nuk është se do ndryshojë nga historia 27 vjeçare. Mua nuk është se mi e besim që pavarësisht dëshirës mirë për ta zgjidhur, nuk do bëjnë të njëjtat gabime që kanë bërë këto 27 vjet. Mos harrojmë një gjë, ajo që un kam thënë, e tërë Evropa sot është kundër burokracisë së Brukselit. Të thotë Bashkimit Evropian. Me mira njerëz zyrtar punojnë atje dhe marrin rroga të jashtëzakonshme. Kjo s'na takon ne ta themi. Por problemi që është bërë një problematik shumë e madhe. Kjo burokraci e Brukselit ku e ka interesin, me qenë se mbytet për interesat. Nuk don sherr, nuk don destabilitet, don stabilitet, don qetësi. Por ka dhe një qendrim të Washingtonit pothuajse paralel me qendrimin e Brukselit. Ta mbaroj këtë vetëm këtë. Ai don një qetësi, don një stabilitet për hatër edhe të karrikeve, edhe të interesit, edhe problemeve tyre. Sepse duke qenë BE është një shtet i madh. Po ta marrë në thelba jo është. Qartë. Si që në shtetë bashkuara të Amerikës, një modeli... Që dojtë asaj do vi. Po. Pra, në qofë se ka një tronditje në bje fjalla në Texas, normal që ka dhe Washingtoni. Këshu edhe këtu tani. Ata nuk duan, si që në Macedoni, si në Bosnje, si në Malxia, kudun, nuk duan destabilitet, se destabiliteti sjell probleme për burokracinë dhe rrogat e tyre të pafundme. Më falni, po, unë shtroj si që nuk jo pyes juve, se nuk është etike të pyesish drejtuesin, më kupto drejt, po debatojmë, po bëjmë për debat. Qartë, dhe më pyes. Çfarë i duhet Bashkimit Evropian të blejë në Shqipëri 1.600.000 euro një vilë me peshin? Për atë zot, më thoni, nuk po e blejnë ju këtë Francës, në plazh apo në Paris, po në vendin më të kryeqytetit më të propometër të Evropës tani. Që do të thotë. Dhe kjo është perceptuar shumë keq, jo për mua, un jam jurist, un sill prova, them që të akuzoj dikë apo të sulmoj dikë qoftë mediatikisht. Por është perceptuar jashtëzakonisht keq tek qytetarët shqiptarë. Kulmin e varfërisë së këtij populli na del që një ambasadë e BE-s blen 1.600.000 euro vil. Kulmi e kriza është edhe për Evropën, në? Po flasim për Shqipërinë. Nivelin e dhe në tek qytetarët është perceptuar jashtëzakonisht keq. Ça besimi na sjellin ne këta njerëz që pas këtyre, po ashtrojmë si çështje, pa i dhënë përgjigje. Qartë. Ça besimi na sjellin ne këta individ, këta burokrat, që pas këtyre veprimeve, duke kërkuar, duke vënë edhe këto variantet e zgjidhjes krizës, nuk fshihen interesat e tyre, qoftë edhe financiare. Sepse tash njerëz gjallë jemi, ne po i shohim gjërat çfarë po ndodh përdit. Tjetër punë që ne skemi fuqi të reagojmë dhe të kundërshtojmë. Do isha dakord me logjikën tuaj nëse ky qendrim i Brukselit do të ndryshonte nga qendrimi amerikan, po duket se janë të dy sinkromadje dhe i dërguar i Kongresit që mbriti në Shqipëri para vizitës, ai tha që palët do të zgjidhin problemet në parlament dhe nëpërmjet zgjedhjeve. Jo, duhet dimi gjë, bëj ai Washingtoni nuk është roja i Brukselit, që thotë këtë e bëre mirë, këtë e bëre keq. Ka qëndrimin e tij dhe qëndrimi i tij momentalisht është angazhimi më i madh tu ka ardhur. Po më thoni, lutem, nga pse është kjo ngutje
për të thënë që zgjedhjet do të njohim edhe pa opozitën nga Evropa. Nga Washingtoni kjo deklaratë s'ka ardhur akoma. Shohim. Po nuk e kemi dëgjuar të gjithë, do të njihen edhe pa opozitën. Pra ju thoni që ka ndoshta edhe nuanca ndryshim qendrimi mes Brukselit dhe Washingtonit. Më kupton, unë më shumë kam folur si qytetar sesa si analist, sepse nuk jam ekspert në fushës, por këto janë perceptimet e mia. Në parim, dakor? Këto janë perceptimet e mia. Me holcish detaj pastaj mendoj që duhet një ekspert, por çka kam vënë re që nga Washingtoni akoma s'ka ardhur deklarata që zgjedhjet do njihen edhe pa opozitën. Kjo është fundi. Për shembull, komisioneri Han e tha, pa i shkon diplomacista thot fundin, ndoshta jo në fillim, po hala s'ka ardhur fundi, mendoj unë. A mendoni ju, zoti Gjata, që këto qëndrime çojnë në qetësimin apo agravimin e situatës? Pasi ju thatë pak më parë që perëndimi është interesuar për një lloj stabiliteti pavarësisht nga kostot që mund të ketë. Po a mund të krijojë stabilitet ky lloj qëndrimi aktual? Prandaj po them. Kjo është pyetja në esencë. Bukur. A është këto deklarata janë më shumë presion për të marrë pjesë në zgjedhje? Sepse ti po njoftë zgjedhjet pa opozitën mund të pranosh, mund të kesh një lloj stabiliteti. Po sa kohë mund të shkojë stabilitet? Sepse ky lloj stabiliteti mund të sjellë një prishje të gjendjes së qetësisë, të qetësisë, një destabilitet shumë më të madh mbrapa. Zgjedhjet pa opozitën. Emrimi i opozitës. A kuptoni si po shkojmë zgjedhje? Të që ne e mbajmë mend vitin 91-2, se po të ishin këta të rritë që se dinë si janë kanë lindur 90-ën, apo kanë lindur 85-ën, 80-ën, që se kanë i denë, po ne e kujtojmë 91-ën, apo jo? Qartë. E atë ko. Mani më zyri partia punës, në bashkimi profesionale, me organizatën e rinis, të gruas, lidhja shkrimtarve, ku të unë, ato levat që qushin atëherë. Dhe tha kemi pluralizm. Ndodhi dhjetori e prishi këtë histori. A mund të pranojmë ne sot të hyjet me opozitë pra, e mëruar? Pra si pas jush mund prodhojnë institucionet të doptat pa qëndrushme nëse do të bënë një parëzgjedhje tila? Nuk mund të bëj oragullin se si do të kryonë institucionet. Ta diskutojmë parim, të qëndrojmë parimi, se po diskutojmë shumë mirë në parim. Në parim. Pastaj do jemi te pjesa e zgjedhjet parlamentare, jo lokale, se lokalet janë administrative. Ne i quajmë ato zgjedhje për pastrimin e qytetit, mënyrë figurative. Zgjedhjet parlamentare, çfarë sjellin? E para, parlamentin, e dyta, qeverin. Dakor? Pra janë të dyja organe politike që drejtojnë një vend, një shtet, një komb. Në rregull? Pra kanë shumë gojja përgjegjësi. Si mundet në një vend demokratik të prodhoj një palë zgjedhje pa opozitën, po votime, një palë votime, se janë votime. Dakor? Vetëm me një palë të prodhojnë institucione politike, institucionet më të larta politike, drejtuese të një vendi, me të rat përgjegjësisë, që ky shtet ka përgjegjësi vetëm për ne këtu, ëh. Përgjegjësia më e madhe është për ne, po kemi Kosovën, kemi Shqiptarë Maqedonisë, Ulqinin, shumë e shumë me migracionin e marrëdhënies të Bashkimit Evropian. Pra, si mund të prodhon institucione stabil politike të një rëndësie kaq të madhe në kushte demokracie? Në kushte diktatoriale, pastaj histori tjetër ajo. Por në kushtet e demokracisë si mund të prodhohen këto lloj institucionesh në këtë formë, në këtë nivel, pa marrë pjesë edhe opozita, pa qenë zgjedhje të lira dhe të ndershme konform kartës Kopenhagenit të Bashkimit Evropian për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Këtë nisi e them unë, se si do jenë pastaj institucionet mrapa, nëse do fillojë aq më keq akoma emrimi i opozitës, siç po duken bathët, ajo pastaj do lërë shumë për dëshirë, do krijojë probleme të mëdha. Sepse pushteti është konsumativ nga vetë natyra, është të qënë të nërmarrish, kur s'ke kontrol, s'ke opozitë, të nërmarrish veprime dherë në absurd. Në fakt, zëti gjatë në bëmë përshtyve fakti që ka dhe element brëndat për dësë, ma dhe element rëndësishëm, që kanë bërë, kanë bërë politikën, brënda kësaj force politike, që në fakt nuk janë shumë dakord me këtë lloj qëndrimi, që janë për futjen zgjedhje. Keni fjalën për deputetët që kanë kundërshtuar shumë mirë, për mua shumë mirë që ka. Usë mund të analizoj, sepse është qëndrimi edhe individual, e më kuptoni drejt tani, sa shumë beqë. Për mua, edhe mendoj për çdo qytetar shumë mirë mërë që ka. Arta jo ditë që të ketë brënda demokracia, kur arrinë kulin, kur vetë partit punojnë mbi fraksione, bje fjalla, e ma që sa e njofun, atë teorinë politike të demokracisë. Pra ndaj për them, por, shumë mirë që ka mendime kundër, kjo është gjë e mirë. Dhe shqyqyr ka ardhë dita që Partia Demokratike nuk po vepron si dikur, hajde përjashtojmë të nga partia, për e me ato të famshmet atje. Pra ju mendoni që ka një frym, ka një frym të rrë dhe bërda për dësë. Partia Socialiste në kohën e Nanus? Jo, që ka pas, dhe qatë do mund të thush, po korupcion, pa korupcion, sigurisht, ka pas por demokracit bënë shpe ka pas. Po, pa diskutim. Tani, si ka ardhë, e kam atë demokratit, që qëndrojmë, si është ajo, trim shtremërët, flasim drejt. E kam atë demokrat, sigur janë, sigur nuk e kam atë demokracit bënë shpe. E patë që ndodhi me rastin blushi, bje fjala. Sigur nuk e kam atë. Si e shikoni pozicionin? Imagino një parti, më falë, një parti që
ka pasur zgjedhje, mbaj mend Fatosana ka fituar një herë me 34 vota kundër Pandeli Majkos. Vjedita sot nuk bën zgjedhje brenda partisë. Të bën çfarë duan se mu pak më intereson sigurisht, po si qytetar sipas qysh e njëta frym po përcillet dhe në tani kur ndazi Partia Demokratike sikur po lëviz drejt liberalizmit, ka mendime kundra, s'po i pushkaton njëri politikisht klasa. Nuk po ndodh ndaj gjë. Duket sikur palët po shkojnë në vend që shkojnë të dyja përpara, njëra po kthehet në liberalizëm, po shkon në atë që duhet në demokracinë e brendshme, tjetra po kthehet në mungesë të demokracisë brendshme. Si s'bën vaki një herë, ti kemi të gjithë brenda demokracisë, kjo është, po o do jetë njëra o tjetra. Nuk e di pse. Sa i sinqertë ju është dukur reagimi i kryeministit, i cili fillimisht me ardhjën e McAllister dhe profesorit tjetër, hodhi një ofertë disi joshse dhe më pas kjo ofertë u reduktua në kuadrët asaj që ai quajti shau politik. Sa të sinqertë e konsideroni qëndrimin e kryeministit të vendit ndaj kësaj situate aktuale, sepse gjithmonë është majorancë e cila lëshon më shumë. Si sinqeritet nuk di t'ua them se se njoh as nga afër kryeministin ose kam takuar ndonjëherë. Flas duke analizuar qëndrimet e tij. Por si perceptim? Si perceptim. Së pari herë ai tha që unë nuk e pranova paketën me McAllister. Tha, por është dakord ta diskutojmë, ta diskutojmë. Pra, është vërtet ajo që zoti Basha nuk e pranoi se konsideroi jo tha nuk hyn në pazare. Soni kam hyrë një kauzë të madhe sa Republikë Re, ndërtim nga e para të shtetit, strukturave demokratike etj. Domethënë kushtetutë re. Që unë jam partizan i kësaj. Për kushtetutë re, se nuk ecet më me harna, po kjo është një temë që mund ta diskutojmë më vonë. Por edhe kryeministi nuk është se e pranoi doli tha unë e pranoi tha këtë 100%. Ai mund ta ketë pranuar më se ne nuk e dim tani, por që ai tha që unë kam rënë dakord thjesht ta diskutojmë. Shumë bukur. Tani ajo që është Lojshau, pavarësisht se ai flet shumë me figuracione, si artist që është, por mendoj që duhet të jetë më serioz në komunikim me publikun. Nuk është Lojshau kjo që po ndodh. Fatet tu bën fatet e demokracisë dhe një vendi komplet nuk mund t'i hedhësh ti trajtosh si Lojshahu. Edhe një herë unë uroj që të ketë folur thjesht figurativisht mos e ketë me gjithmonë, ëh. Pse Loja Shahut ka të bëjë me në fund fundit me figura druri që bëjnë ç'bëjnë është çështje tjetër. Në sensin politik, në sensin politik. Nuk sjell pasoja mbas 10 minutash bëjmë lojë tjetër, sido që. Në sensin politik. Në sensin politik duhet të jetë më serioz dhe të mbajë një qendrim. Për shembull, Partia Demokratike me që kam parë edhe në Çadë, ku kam qenë edhe ftuar disa herë prej studentëve të mi, që sot janë funksionarë aty, dhe kam ajtë një qëndrim, qeveri teknike, shtyrje datës e zgjedhjeve, dakord? Kompromisi politik. Dhe nuk e ka leviz nga kjo. Tjetër punë që mund thonë njëra tjetër, por nuk ka leviz nga kjo. Nuk pranoj asë një variant të ndërkomtarve, sepse tha unë nuk hy në pazare politike dhe, unë i qëndroj kësaj, këtë kaos i kam vënë vetës, do i shkoj deri në fund. Mund ta ketë gabim. Më mirë të mbaj një qëndrim, sepse është më e sinqert ka që i popullit, ka që i zgjedhësve, ka që i qytetarëve, këtë dhe nuk leviz më nga kjo, se sa ato konjunkturat, ato levizjet, mjep ka pas një humor dursi, ose pazaret politike. Ka pas një humor brillant dursi në kohën e socializit, ku ngrate pallatit ndanin lodrat, se s'kishte lodra atëherë për ka, ndanin lodrat, i thoshte, mjep këtë autobuzin t'jap atë qenushin. Tani, po hyre në këto pazare në politik, kur nuk nxjerr gjë. Gjithmonë do vi dita nesër prapë për të bërë një pazar tjetër. Gjithsesi zoti Gjata ka e kisha idenë këtu që të ruash këtë lloj qendrimi, që të ruash këtë lloj qendrimi dhe të kërkosh të qëndrosh fort tek pjesa e qeverisë teknike, në fakt duhet të kesh dhe mbështetje popullore. Apo jo. Duhet të jesh ashtu. Jo, duke u nisur nga protesta e fundit, a mendoni nga i perceptimi juaj i përgjithshëm, a mendoni që PD-ja apo opozita e ka këtë lloj mbështetje? Nga protesta e fundit? Po. E para njëherë nuk duhet të parë me ato që e nxorën disa media, unë se kuptoj. Flas në perceptimin tuaj. Ishte se isha aty dhe s'kam parë që nga viti 91 ku bëheshin protestat kundër komunizmit, pjesëmarrja është madhe. Megjithatë, me lejo tash të them se sigurisht si e shikoj unë qendrimin e Partisë Demokratike. Ajo është hedhur ky kompromis për qeveri teknike dhe zgjedhjet lira dhe të ndershme, që të pranohen një herë mirë dhe ta mbyllim kapitullin e kontestimit të zgjedhjeve. Më duket si një kompromis i vogël, po me shumë vlera, për nxjerrjen e parlamentit i cili do të çojë drejt një kompromisi të madh, ajo që zoti Basha ka quajtur Republikë Re. Pse jam me këtë unë? Jo si Republikë Re thjesht në konceptin se ajo është më tepër koncept politiko figurative kur Republikë, por një kushtetutë e re. Për 16 vjet ne kemi ndryshuar 5 herë kushtetutën. Unë e kam shkruar në një artikull dhe kam thënë edhe në televizionet e tjera që kur u liruan të përndjekurit politike të internuarit në 91 ishte një që dolin televizor atëherë tha
pantallonat i kaq i varfër ishte, pantallonat kishin kaq shumë harna, sa s'dije ku është copa origjinale. Këtu do ka të ndicet kushtetuta jonë. Kaq shumë ndryshime sa s'do dim ku është kushtetuta 98-s. Prandaj, ne kemi nevojë për një kushtetutë re. Ç'do të thotë? Sistem të ri zgjedhor, nuk ecet po me këtë listë tani. Është bërë pa durueshme. Fakt janë disa forca politike që kërkojnë këtë ndryshimin e sistemit. Ka kohë kemi diskutuar. Qartë. Dhe kur u bë reforma në drejtësi, ishte mirë të kishte hyrë drejt një kushtetute të re, ishte mbyllur një herë mirë total problematika. Pra një sistem i zgjedhur, një parlament dy dhomësh me senat, ku të përfaqësohet elita e vendit, sidomos në senat. Dhe jo më me këtë, shiko ku ka të ndicëm. Kemi parlamentin e 91-92 që ka qenë shumë intelektual, nivele më të larta se sa parlamenti që kemi sot. Dhe me senat, presidenti të zgjidhet nga populli. Dhe mënyra se si do zgjidhen organet drejtësisë janë senat, president, si Austria. Si Austria, me seanca të mëdha dëgjimore, si ka Strasburgu, Këshilli i Evropës, parlamenti evropian. Këtë më shumë transparencë me publikun. Patjetër, ta marrin vesh publiku kush po shkon gjykat lart. Dim ne kërkues se di si vinë askujt që ka shkuar gjykat lart, gjykat kushtetut. Pa fol për tjerët, pastaj prokurorit përgjithshme etj. Ku pse them këtë? Ne sot kemi një kushtetut ku tëra pushtetet burohen nga parlamenti. Janë mbledhur tëra vezët në një shport, bie shporta thyhen gjitha. Ndërsa po të kemi një ndarje balancim më të mirë të pushtetit, ndahen vezët dhe bie njëra apo ke tjetra. Shikoni se çfarë ndodh. Para sot ka plasur kriza, pse nuk e zgjidh parlamenti? Po të kishte senat, president nga populli, pse nuk e zgjidh presidenti krizën? Po se s'ka fuqi, s'është i zgjedhur nga populli. Natyrisht. S'ka, është leçi e kanë katandis një herë presidentin. Është honorifik më shumë. Fare pasi kompetencë, por ndryshe është, le të mos jetë kompetencë, ndryshe është ta kanë dhënë kompetencën popullit. Pse nuk e duan këta? E dini ju se shqiptarët sot nuk zgjedhin përveç kryetarit të bashkisë. Unë dhe ti nuk kemi votuar për asnjë tjetër, nuk kemi zgjedhur. Kemi votuar, po s'kemi zgjedhur. Ti nuk i zgjedh deputetët, këshilltarët e bashkisë, pushtetit vendor. Që janë me lista. Siç i zgjedh parlamentarët me listë për gjithë Shqipërinë për çarçe, kështu i zgjedh për bashkinë. Deputetët nuk i zgjedh ti, kryetarin e parlamentit jo. Kryeministrin jo, presidentin jo. Që gjykatat jo e jo, prokurorin e përgjithshëm jo, shef shiku jo, asnjë agjenci. Për çfarë voton ky popull, çfarë zgjedh ky popull? Pra, këta politikanë nëpërmjet se kushtetutë kanë marrë gjithçka në dorë. Hap ndodhi kriza. Kush do ta zgjidh? Më gjeni balancën, ja më fal, ta mbaroj si mendim. Më gjeni balancën e pushtetit që mund ndërhyjë ta zgjidhë këtë krizë. Provon presidenti, provoi edhe zoti Meta indirekt tani që është president i zgjedhur, nuk po zgjidh gjë. Pra, nëse do kishim senat president nga populli, ndahet pushteti, shpërndahet. Ke edhe gjykatë më të pavarur. Zoti Gjata, natyrisht që te pjesa juridike, te pjesa institucionale, prandaj unë jam dakord, jam dakord. Prandaj jam për këtë republikën e re. Jam dakord. Këtë lloj kushtetute. Jam dakord në parim. A do e bëj apo jo? Nga ana institucionale. Por kam përshtypjen, për të diskutuar pak më thjesht në këtë vend, nuk kanë qenë shumë problem ligjet, mënyra se si është funksionon kushtetuta apo çështjet e tjera. Natyrisht këto janë probleme. Këtu problemi është si zbatohen ligjet. Këtu ka ligje dhe maliqë, këtu është problemi. Ka ligje, që politika bën rolin e maliqit në këtë vend, apo jo? Mund të ndodhë, se ligjin rallëpar është mentalitet, se mund të avesh ligjin më të mirë, po spate mentalitetin e zbatimit ligjit. Mund të ndodhë, dhe ajo që thoni juve, dhe unë e kam vënëre në vendime gjyqësore, që do mos kërën përplas brezat e gjyqtarëve të vjetër para 90-s me këta trit, me konceptet që ki bartin nga vjetra, me konceptet e reja që kishin hyrë nga koha. Por mund të ndodhë që, falim, të veproj personat që kanë dorë zbatimin e ligjit të veprojnë në formën e maliqit me shkop dhe jo me ligjin që kemi. Por mos harroni një gjë. Kushtetuta dhe ligjet cilësore herët avon të detyrojnë se të nxjerrin lakuriç përballë të vërtetës, përballë popullit. Të detyrojnë të zbatosh ligjin. Sado ti të mundohesh t'ja hedhësh ligjin, të sillesh në këtë formë, do viti ta herën e parë, të dytën, të tretën do dalish se s'bën, s'ke ku shkon. Atëherë me qenë se jemi te ligjet, po. Mos harrojmë që kemi edhe kontroll tani, ke gjykat Strasburgu. Qartë. Dakor? Prandaj në qoftë se ne do kishim ligjet e duhura, u marr kthimin e pronave, është bërë disaster me kthimin. Një nga skandalet më të mëdha të tjetër, marr ligjin 7501-in. Shiko ku jemi këtu, çfarë ka sill dëmë të mëdha, ligji për legalizimet. Keni vure, gjithë kanë gjithë partitë dhe gjithë kryeministrat që kanë pasur pushtetin kanë probleme, kanë përgjegjësinë e tyre të ligjit legalizimit. Sot ke pronar të ligjin që akoma nuk e kanë ligjëruar pronën dhe ke njerëz që s'kan qenë me pronë, që janë me dokumenta tregut. Shikon kryeministin që delë shpërndan tapit, po mi mo,
tokën e vetë ka, i babai ja ka lënë që shpërndan ato pije ashtu. Është janë gabime të trashëguara. Gjithsesi, gjitha këto janë. Meqense jemi te ligjet, hym te një pjesë që besoj se është dhe pjesa e kryesore dhe më e rëndësishme e bisedës tonë për vetë faktin të profesionit tuaj, të duke u ndalur pak tek ankimimi që është bërë në kolegjin zgjedhor. Si e vlerësoni këtë lloj ankimimi dhe cilat mund të jenë efektet që mund të japë ky lloj ankimimi i bërë nga Partia Agrare Ambientaliste, por kuptohet në kuadër të opozitës, në lidhje me pavlefshmërinë ose paligjshmërinë e listave që u prezantuan pikërisht në kolegjin zgjedhor. Cili është në KQZ, cili është qëndrimi juaj? Atëherë, problemi është që ka një, thonë, s'ka marrë kod me vete, gjithmonë gazetarët më këshillojnë mos ta lexoj ligjin sepse bëhet shumë i mërzitshëm, bëhet problematik. Me fjalët e mia, po. E marrin vetëm këtë të fundit. Për regjistrimin e partive duhet 70 ditë para datës së zgjedhjeve. Regjistrimi i koalicioneve 60 ditë para datës së zgjedhjeve dhe kjo e fundit dorëzimi i listave të kandidatëve për parti apo koalicione 50 ditë para datës së zgjedhjeve. Koalicione skemi. Madje u bë një përpjekje për të shtyr datën e regjistrimit të koalicioneve dhe unë thash atëherë që në qofë se e pranon këtë, se ishte jashtë afatit, e pranon KQZ-ja këtë, do bëj kamikazllëk politik. KQZ-ja nuk e pranoi dhe unë thash nuk ra KQZ-ja, e kam vlerësuar shumë që nuk e pranoi atë, pa më vërsi se përdori një truk procedural që e shtiu pa vendim, por që mirë do ishte ta kishte rrëzuar, po iku ajo, e rëndësishme që nuk e pranoi. Jemi tani tek listat. Ato janë, ligji thot 50 ditë para datës së zgjedhjes. Çfarë do të thotë fjala para datës së zgjedhjes? Se tash do të shohim ligjin ngërm, se ligji kështu e shohet nga juristët. Do të thotë që data e zgjedhjeve nuk llogaritet, nuk hyn. Dita e 50 është data 17. Pra sipas çu bën atë ndarjen thiku thotë para datës së zgjedhjes. Çfarë do të thotë? Në datën e zgjedhjeve çap përpara ku? Në orën 8 mëngjesit apo në orën 10? Para datës, domethënë nuk përfshihet data 18, data e zgjedhjeve. Pra data e dita e 50 si numër është data 17 qershor. Njëshi, po të numrosh, se ta që gjithë kalamajt numrojnë drejtë, se unë kam thënë dirë kalendarin të numrojnë televizion, se s'kam turp. Gjithë gazetarët e kanë numruat, edhe e kanë pa, kanë rënë dakord që është ajo. Njëshi, data një, është dita e parë, dita një, bje 29. Pra kur ka mbaruar me 28 në darkë? Dorëzimi me 29 e jashtë afatit. Më kupton? Pra si pas jush s'ka vend për interpretime, fare, se pikërisht këto interpretime shiko, ka pasur reagim nga KQZ-ja në lidhje me këtë. Po KQZ-ja ta bëjnë në kolegj më burr, kot e bën në televizion. KQZ-ja është institucion që punë ka me media do të dalë, do të sqaroj, do të jap transparencë informacion në media. Po pse duhet dalë të jap argumente juridike? Shkon gjyq e bie argumentet juridike në gjyq. As më tepër armët nuk zbrazën paraprakisht, i merr vesh kundërshtari. Po nëse histori tjetër këtë tani po flas si avokat, unë. Qartë, normal, në aspektin juridik. Juridik, profesional. Edhe ç'a ndodh tani? Ore, fakti që këta i kanë dërguar një ditë me vonesë, do thotë dikush po ç'a çameti ka? As i lloj çameti s'ka. Ka ligj. A thamë ne duhet ta zbatojmë ligjin. Tash do ta zbatojmë si maliç, që thatë ju pak më parë, se jam unë pushtet dhe dua ta bëj. Qoftë edhe një orë me vonesë. Jo më i ditë me vonesë, apo do bëjmë ligjin ligj. Nëse përcakton dhe një sekond me vonesë, ligji është ligj. Atëherë, çfarë do ta zbatojmë ligjin ligj? Ato janë jashtë afatit. Gjykatës nuk i lejohet të shikojë nëse si e ka pas praktika, se si jemi në Amerikë që shikohet precedenti. Në Amerikë çfarë është vendosur një precedent dhe ka funksionuar, ai kthehet në ligj, iku gjithashtu zgjidhen. Ju mendoni që këtu nuk mund të funksionojë një jo, mekanizëm? Jo, këtu ka ligji sepse kodi zgjedhor është ligj procedural. Po tha procedura bëhet kështu, përjashtohen të gjitha format e tjera. Vetëm ashtu si e thotë e zezë mitbardh. Këtë ka procedura. Pra jemi përballë precedentit dhe ligjit. Dhe kemi ligjin. Jo precedentit, po thonë që kur ka precedent. Kodi zgjedhor ka ndryshu në 2013 dhe në 2012 dhe 2015. Atëherë çfarë precedenti do marrën kur ka ndryshu kaq shpesh? Kodi zgjedhor. Afatet kanë ndryshuar. Por, unë po nisim nga gjykata. Gjykata nuk shef si e ke pas praktikën, si e ke pas, s'është ankuar në herë në gjykatë. Me lejoni diçka. Unë e ti mund të bëjmë një marrëveshje bashkë. Unë dhe juve, më falni. Mund të bëjmë një marrëveshje bashkë. Por, funksionon sa kohë nuk shkojmë në gjykatë, ose nuk cenon interesat e një tretit. Se po shkum gjykatë, o gjykata keni të pavlefshëm marrëveshjen. Kam ligjin, s'më duhet. Po kemi rënë dakord, them unë bashkë me zotin Llambi, kemi rënë dakord. Jo, mos më duhet, thotë gjykata. Bini dakord sa dush me ligjin që jeni në rregull. Këtë shef gjykata jonë. E nuk, në Shtetet e Bashkuara kontrata është mbi ligjin. Në Shqipëri dhe në kontinentin evropian jo, shikosh vetëm qëndrojmë po këtu. Më fal, vetëm ta mbaroj. Po, të skenar. Po. Problemi këtu është që në qoftë se do kishim të gjitha palët në zgjedhje,
dhe nuk do të ishin ankun gjykat, edhe si kur ta bënin një ditë me vonesë, KQZ-ja thotë është fryma ligjit, ram dakord të gjithë të djetë një ditë me vonesë, nuk u ankua kush gjykat, kalon ajo. Por pra, tu, pra nëse do ketë, do kishte dakordësi me spalve, po, pavarësisht se shkele a fati ligjor, mund të vazhdoj. E ka pranu për shkak të frymës e ligjit, që me marë pjesë tërë në zgjedhje, sa të frymës e ligjit, po pashku në gjykat, tani që gjysma nuk të shkon në zgjedhje, s'ka më frym ligje aty, do të shikosh në gërm, në fije, në presje, në pik ligjin se si e ka. Dhe ke shku në gjykat, s'ka gjykata, fryma e tjerë, tjerë. Mu thot, të zotri e ke shkele me ligjin e mbyllis të rinë. Pra ndaj, për mua, si juri, sa e një fund, qofsha i gabuar, se të ashtë askur si di gjitha, aty, qof, pra ndaj, them që kolegji duhet të pranoj pa din, duhet të që registroj listat, me ligjë. A, në qosë të të lërë, pas ta e gjukata. Edhe ka një gjohë, se nuk përgjigjet kolegji para askujt, s'ke ku ankoshme. Atëre, më lejo që të interpretojmë, në parim të interpretojmë dy skenarët e mundshëm. Skenarët e mos marrës parasysh dhe skenarin e mos njojës së këti vendimi për regjistrimin. Qëfar do ndodhë? Skenari parë, në qofë se kolegji lënë fuqi listat. Lënë fuqi listat. Jemi këtu ku jemi prapë, sot që po flasim. PD-ja nuk merë pjesë me 18 qëshorë, jemi në krizën politike që ka 3 muaj. Apo jo? Po. Pas gjë e re s'ka ndodhë. Dërsa në qofë se kolegji shfuqizon listat, skenari dytë, zjedhe me 18 qëshorë s'ka, se s'ka kandidat, s'ke emra. Së mund shkosh vetëm me partia tje pa kandidat, se ka kushtetut e kandidat. Atere, si do përçedohet? Atere, këtu as KQZ-ja s'cakton do datë të re, as presidenti. Pse? KQZ-ja nuk cakton datë zgjedhjesh. Kur unë dhe ju hymë në zgjedhje, bëhen zgjedhjet, fiton njëri i humb tjetri, s'ka rëndësi, ankohemi në KQZ dhe shikohet që zgjedhjet janë të pavlefshme. Ose shkojmë fare, nuk hapet as i qendër votimi atë ditë. Po emrat tonë janë në fletë votimit. Për një arsye na ka ndodhur ne, s'janë hapur qendrat e votimit. Qartë. Shpallet pavlefshmëria dhe KQZ-ja shpall datën e përsëritjes së zgjedhjeve, jo datë zgjedhjesh, datën e përsëritjes së zgjedhjeve. Po duhet të ketë kandidat që ta veproj këtë. Pra nuk mund të presi 18 qershorin, të shpallet pavlefshmëria që caktoi përsëritje. Se ku i ke kandidatët? Se të njëjtit kandidat do hynë edhe në datën e dytë. Kur s'ke kandidat, s'ke datë zgjedhje, bie zgjedhje, s'ke zgjedhje fare. Pra me 18 qershor nuk bën zgjedhje, KQZ-ja s'ka kompetencë ligjore kërkund se si caktoi datë zgjedhjesh. As presidenti, se presidenti e ka të kufizuar mandat në kompetencat e tij. Ai ka pas një diskutim që mund ta caktoj presidenti. Ja t'ju shpjegoj. Ai cakton datën e zgjedhjeve, po kur? 9 muaj para marrimit të afatit, 6 muaj përpara datës. Nëse caktoi 18 qershorin, duhet minimumi 6 muaj përpara ta caktoj datën. Ora ka këto kufizime presidenti. Dhe tani nuk bëhen zgjedhje për një arsye për ditë. Po parlamenti zot gjatë. Ja, do vihet, vetëm ta mbaroj këtë. Pa. Kodi pra nuk parashikon asgjë se çfarë ndodh nëse shfuqizohen listat. Pra, përveç krizës politike, hymë në krizë ligjore. Jemi në këtë lloj argumenti jemi krizë plot ligjore. Ligjore. Atëherë duhet mlidhen palët, do të bëjnë kompromis. Dhe ky kompromis të shkojnë parlament, që thonë juve, e të ndryshoj kodin që caktohet data re e zgjedhjeve. Pra kërkon detyrimisht një kompromis të madh politik që të transmetohet në parlament me ligj, të përkthehet në parlament në ligj. Dhe të jepet presidentit një mundësi për të caktuar datën e re të zgjedhjeve, kështu fix copy paste ka ndodhur në 2007-ën me zgjedhjet vendore. A mendoni që po un kam qenë kryet KQZ-s dhe atë praktikë di shumë mirë. Kështu ka ndodhur, u bë kompromisi, shkuan në parlament dhe mori presidenti caktoi datën e re të zgjedhjeve. Prandaj, megjithëse nuk ishte shfuqizim të listave, qartë. Thjesht ishte kompromis. Në këtë rast detyrimisht askush me këto ligje që kemi nuk mund bëj asgjë po u shfuqizon listat. Detyrimisht do shkosh drejt kompromisit. Por, do thoni juve, PS-ja me LSI-n i kanë 34 vota? Po. Mund shkojnë ta bëjnë, çështë tjetër pastaj. Kodi zgjedhor është bërë një marrëveshje që nga viti 2003 mos gaboj e këtej, asnjëherë nuk është bërë më pa kompromis. Gjithmonë është bërë me kompromis. Dhe kanë rënë dakord, ka qenë një marrëveshje shumë e fortë dhe madje pa thënë edhe zoti Rama, kodun zgjedhor pa opozite nuk bëj. Nëse funksionon ky skenar i dytë që zgjedhjet shtyhen, a mendoni që kjo mund të jetë si një valvul presioni për të zbutur disi dhe ato një valvul shfryrje për mos marrëveshje me spalve dhe gjetje një konsensusi? Atëre, Leoni dhe po abstragoj pak, nështë ta po abuzoj pak. Qartë, me të tani po flasim në sensin hipotetik. Hipotetik. Kam frikë se dhe vetë zotit Rama si intereson e vendimi gjykatës të shfuqizoj lisa gjej një shkak edhe të dal nga krica. Përgjësin më të madhe kush e ka në një... nëse,
E ka qeveria. Qa, nëse, nëse dhe jemi të hipoteza, atëre kam dhe unë përshtypjen që kjo është lënë qëllimisht në mënyrë të tillë për gjetur... Pa kalu në teori konspirativ. Kam përshtypjen, Zotit Rama, se tjerve po e popo, Zotit Rama interesonë mi ishalla, po e vendosë gjikata dhe jam i lame dhe unë me këtë punë. Zotit... Por, por, të qëndrojmë të kjo, që edhe një herë, ajo që është, kjo do të qetëson të situatën, do të shfridë, do të dronë të pale të ullëshin për caktu datën e rezgjedive. Këtu pasaj hynë që është e qeverisë teknike, edhe aty ka një shkarkesë, sepse qeveria nuk mund të ndrojë deri jashtë mandatit vetë, qeveria si qeveri. Parlamenti mund të mlidhet, qeveria detyron, e ka detyrim që duhet... të mbyllë deri në fund mandatit, pastaj së mund të qëndrojmë, detyrimisht duhet një qeveri tjetër. Mendoj që do kishte një si të ja spjegoj kur nuk e hynë nga dera për nga dritarja, një zgjidhje nga dritarja. Gjithsesi, përvoja ka treguar që në këtë vend gjërat në njerë janë zgjedhur dhe në minutën e fundit, apo jo, goli, goli është bërë në minutën 90 ose shtes. Atëre, zoti Gjata, desha të rikthehem të ajo që ju cekët pak në fillim, duke larguar tashmë pak planit juridik, ju përmendët që mund të ketë një efekt domino në rajon, mua më bën përshtypje jo vetëm rajon. Fakti që edhe si gazetar dhe si qytetar i këtij vendi që pse ndoshta ne shqiptarët nuk po dim të qeverisim mirë, nuk i referohem vetëm Shqipërisë, por dhe problemeve që janë Kosovë apo dhe në zona të tjera. Çfarë po ndodh realisht apo janë të tjerat që po na pengojnë? Jo, gjithë nga pak tani, nuk mund t'ju them edhe një herë është janë shumë faktor. Maksimumi që mund të analizojmë së bashku këto është perceptimi im si qytetar. Qartë. Epse e para një herë është ajo që politikanët shqiptarë më shumë kanë parë interesin e vetë të pushtetit vetë, historikisht, se sa të vendit, se sa për të mirën e vendit. Fakti që ne kemi bërë një kushtetut dhe kemi ndryshuar 5 herë për 16 vjetë, që atë regonë që kanë qenë interesat politike. Që kur është bërë ajo kushtetut? Ka pasqyruar interesat politike të momentit, të qeverisë momentit. Pastaj hajde ta rregullojmë për këtë, hajde ta rregullojmë për atë. Dhe ajo së maron kur, pas e kur nuk zënë vëmë. Kushtetit unë marrë është si shëmëll gjithmonë kushtetutën më të vjetër që ka bota qytetit bashkura të Amerikës. Dhe sepse anglezët nuk kanë një kushtetut tipike si ajo. Që janë më të vjetër anglezët në këtë drejtim. Vëndet e tjera, pas taj shumica e kanë kushtetutën të pas lusët dytë botërore. Vëndet përëndimore, pas atyre në gjareve që ndodhe. Por, në qofë se do të marim kushtetutën Amerikane që ka një 230 vjeta, sa u bë, çfarë ndodhi aty? Sepse ata nuk pan interesin e momentit, ata burra amerikan, se etrit themelus si quhen, po pan se si do jetë Amerika mas 200 vjetëve. Pan vijat, idet dhe ato të zhvidhimit, ata nuk pan se do jenë gradacela me trena, me makina. Një kushtetut vizionar, apo ja për në sheku, jo në moment. Se për nuk që ajo në regull asë gjë nuk funksionon. Gjithë shka të shkojnë në ligjë, dhe të dhambi. Nuk ka gjë pashku edhe tani, apo themine, mund të gjenë kompromisin politik palet, sonte mund të gjenë. Halë pashku me regullu kodin zgjedhor, se unë kompromisim politik vetë vete nuk është ligjë. Është trampolin për të bërë ligjin, dhe akordësi për të shku për të bërë një ligjë. Se institucionet nuk zbatojnë në kompromisim politik, zbatojnë ligjin. Kështu edhe ata bënë kushtetutën, unë këtu e nisi pëse secën këtë vëndë. Sepse ne kur nuk qem të zot marë interesat politike të momentit për çdo qeveria pa politikanë. Shto këtu pastaj ato ide që na erdhen nga ndërkombëtarët, jo shoqëria e hapur, jo, kujt un nuk i jam shumë partizani këtyre ideve liberale për shoqërinë e hapur, sepse kam parasysh që kjo shoqëria e hapur, këto ide kanë idenë e një bote pa shtete, pa kufi, pa kombe, një bote një të tërë. Por domethënë këtyre njerëzve nuk është si udhimset shumë vendi, udhimset populli apo kombi, por arrinda shkojnë si thua degradojnë nga këto ide që janë të këqija, po degradojnë në ide për gjepin e vet pastaj. Dhe përfundojmë që punohet për të mbushur gjepin dhe për shkuar të jetu diku jashtë Shqipërisë. Ky është sepse nuk e shohin si vendin e tyre. Prekët një problem dhe shembull, më fal, dhe shembull kemi, ka kryeministra që kanë ikur tani jetojnë jashtë shtetit. Kërkur që ka thënë asgjë, se me qaj jetojnë. Jo, unë desha të mbyllë bisedën tonë, zë dhe gjatë me një element që kapët që ka të bëjë me atë që ky vend duhet më shumë, duhet mbi interesat politike dhe mbi interesat personale. Por unë kam mendimin që ky vend ka dhe një problem të madhë që roli individit shumë të fuqishëm e ka dëmtuar historikisht këtë vendë. I referohem jo vetëm diktaturës, po dhe një pjesë të kësaj periudhe demokracisë. Përqëndrimi tek parlamenti
Parlamenti përqendrohet te kryeministri. Dhe mendoj që dhe në aspektin ligjor duhet gjetet një zgjidhje në këtë kushtetutë që përmendët ju, nëse do të ketë një kushtetutë të re, që të shpërndahet sa më shumë përgjegjësia, sepse roli i individit këtu te ne i forcon pushtetet mendoj në një mentalitet unifikues, nuk po them diktatoriale, unifikues dhe autoritarist i cili ka efekte. Gjithsesi, duke menduar që kemi diskutuar pjesën e rëndësishme, sidomos në aspektin juridik që ka të bëjë me zhvillimet politike, por dhe juridike dhe institucionale, unë ju falenderoj shumë për bisedën që zhvilluam sot gjatë. Faleminderit juve. Atëre, ju natyrisht duke falendëruar dhe ju të nderuar të shikues për vëmendjen që treguat, diskutuam së bashku me zotin Gjata disa çështje të aspektit juridik, por jo vetëm, të aktualitetit politik në vend, dhe natyrisht që do të jemi të hapur dhe për biseda të tjera. Ju falenderoj edhe një herë për vëmendjen.